po me zemër, po nuk do njëri të flasi kështu si unë, se njerëzit janë interesagjin, janë hipokrit. Dhe do me thonë, është shumë problem dalin të flasin hapur, se kanë halë se gjykojnë nga njerëzit. Unë se kam problem fare se gjykojnë nga njerëzit. E disa mallkime kam marrë nga njerëzit, po ai që mallkon mu, i bie që është interesagji, sepse i djeg videoja që kam bërë, a kupton? Dhe nuk më zënë mallkimet e njerëzve interesagjin dhe shpirtëzues, se Zoti njerëzit shpirtëzues i dënon. Nuk më zënë mallkimet e këtyre njerëzve mu. Unë kam gjithë jetën time, sepse unë jam 36 vjeqe dhe gjithmonë kam folur ato që është e vërteta. Nuk e shtrembëroj, as nuk e zbukuroj, nuk më pëlqen të flas me terma të përzgjedhur, sepse nëse unë do flas ashtu, i bie që njerëzit nuk e kuptojnë, domethënë nuk e kuptojnë atë që them. Këto s'po kuptojnë edhe duke ja thënë tërë që imagjino të flasun me terma të përzgjedhur, që a do arrin ta kuptojnë apo ja. Është shumë e vërtetë, unë gjithmonë kështu kam folur dhe sepse njerëzit ndruan dhe thonë që ose ja them të vërtetën në sy tjetrit, kanë frikë se njerëzit e tjerë do largohen ose do paragjykojnë jashtëmase shumë. Por në fakt mua ka ndodhur kundërta, sepse sepse unë ky njeriu që jam këtu, jam edhe në jetën reale, sepse unë gjithmonë flas kështu në mënyrë të drejtë për drejtë dhe jo që s'më kanë paragjykuar njerëzit, por kam marrë vlerësim maksimal nga njerëzit që dinë ta kuptojnë. Se nuk mund të flitet dot, sepse nëse një interesagjie ose një shpirtëzuesi i djeg ajo gjëja, normalisht ai do të kundërvihet, do të paragjykoj. Por ai që logjikon, që ka një logjik çdo dhe analizon gjërat në mënyrën e duhur, normalisht që më ka përkrahur gjithmonë. Unë se kam problem, edhe nëse s'marr përkrahje nga njerëzit, unë se kam problem. Unë vërtetën e them. Ju pëlqen njerëzve, e them në jetën time reale, e them edhe në jetën time virtuale. Unë kam për ta thënë deri në fund çdo gjë, çdo problematikë sociale, fenomen social që mua më shqetëson, që unë e shikoj të padrejt, unë do reagoj, unë do flas. Ndaç mallkoni, ndaç shani, ndaç ofendoni, se s'më ofendoni mua, më kupton se mua personalisht nuk më ndikon asgjë në botë. Sepse unë kam kaluar një jetë, më kuptoni, unë jam rregjur me njerëz të tillë. Dhe është shumë e vërtetë që burrat i shohin femrat si pronë tyre dhe si skllave, dhe unë historikisht që fëmijë kam mbrojt femrën nga padrejtësia që i bën mashkulli. Dhe do vazhdoj ta mbroj. Unë kur kam, domethënë që 3-4 vjeç që kam mbrojt femrën, tani jam 36 vjeçe, pra do ta mbroj unë. Pra do t'i mbroj drejtat e njeriut, nuk ka rëndësi është femër është mashkull, unë do mbroj drejtat e njeriut. Pra unë do reagoj kundër keqbërësve, kundër shpirtëzuesve, kundër njerëzve egoist. Pra kundër hipokritëve, gjithmonë do reagoj unë. Kështu që faleminderit që e vlerëson, ka edhe shumë njerëz tjerë që e vlerësojnë dhe faleminderit që e shpreh, se shumë, domethënë njerëzit edhe nuk e shprehin sepse kanë frikë. Por unë s'kam frikë nga asgjë, sepse unë nuk jam interesagjie të bëj të mirën me zor. Kur s'jam, supozojmë, unë ta plas të vërtetën fytyrë, të pëlqen, të vjen hidhur, ndihesh keq, unë ta them, sepse e vërteta është e vërtetë, nuk e transformon dot. Pra ti e transformon sepse të levërdis, por jo se duhet transformu. Dhe unë kjo do jem, derisa të vdes. Edhe nëse sepse këtu ka meshkuj plot tani që do shikojnë video, supozojmë unë jam beqare edhe i binte që unë të mbaj anën e prindërve, të bëja në parkën, këtu ka shumë meshkuj që shikojnë videot e mia dhe logjikisht sipas mentaliteti shqiptar i bie që meshkuj do largohen nga unë, po se kam problem fare. Unë largohem nga njerëz që s'din, domethënë vlerësoj njeriu dhe që domethënë janë hipokrit, nuk e dua një njeri hipokrit. Pra me as një njeri egoist, as një njeri shpirtëzues, jo. Kam gjetur këtë mënyrën këtu sepse unë kjo jam. Dhe më mirë rri vetëm se sa rri me njerëz që janë hipokrit, egoista, shpirtëzues dhe shtinjak të shtirur. Njerëz falso, nuk jam kjo. Unë jam vetvetja dhe do qëndroj vetvetja gjithmonë. Ndaç t'ju pëlqej njerëzve, ndaç mos t'ju pëlqej. Gjithsesi ty të falenderoj shumë.